Unë u futa këtu se më thatë që është brenda. Prapë se prapë ju fala. Mirë që s'ishte kjo. Po, doktori nuk ishte as atë me gishtin. Kështu që unë nuk mund të haja dot darkë, isha pa drekë, pa ditur sa e kam gliceminë për të bërë insulinën, se insulina s'bëhet këtë. Sa ta maste ai që se s'kishte atë? Të nesërmen ma masën me atë të gjakut. Okay. Po tani, me atë të gjakut nuk mund të shpohesh ti 100 herë në po, ditë. Normalisht, normalisht. Nejse, prapë se prapë, do më thënë, kjo është puna, edhe gjëja akoma më e shpifur, më e trishme që thjesht fakti se ata i kanë thënë këtu, për këtë arsye asnjëri nuk po përgjigjet nga produksioni në Kosovës. S'po japin statuse, se nuk kanë si, se nga goja e tyre ka dalë që në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Montenegro, nuk ekzistojnë këto dhe po vinë nga Zvicra. Kështu kanë thënë, ë? Po, kështu. Dhe unë sa dola nga shtëpia, E gjete? për 24 orë e kisha. Do thënë ti thua ta kanë bërë kastile atë. Me shumë mundësi bie ashtu. Po nuk e dim ta thënë njerëzit se tani, do më thënë, po dal unë sikur po pretendimi i tyre ishte që ata po prisin që të vinte kjo gjë nga jashtë, nga Zvicra, se e kishin Po bërë, mos ishte vetëm për të bërë avokatën e djallit për t'i mbrojtur, ë, që se është pak e rëndë që të nënkuptosh, po. A mund ta kishin specifikisht për atë lloj marke që mund t'i Ja, ja, nuk ishte ajo marka. Se tani unë ja thash çfarë do lloj marke edhe diçka tjetër. Po mos kanë kontratën me sponsorin që sponsori. Po tani zemra ime ti s'mund bësh kontratë me smundjen time. Olinda. Ose ma shua, jo, po jo, jo. Sa shet vdekja në televizion. Ah!